ju po e shikoni gjithçka që është bërë gangre në këto vite, është për shkak të kësaj politike 30 vjeçare. I shikoni dy liderë më të famshëm që pret kjo Shqipëri dhe presin këta shqiptar të takohen këta të dy e do zgjidhin problemet e shqiptarëve. Shikoni që ambije tjetër në sy. Me të drejtë, kryetari kuvendit përmendi 75 vjetorin e çlirimit. Oj, ku shkojmë ne shqiptarët? Oj, sa e çuditshme është. Pa e kuptoni më që kjo Shqipëri kullon gjak shqiptarës. Pa e kuptoni më që janë vrarë 5.000-6.000 shqiptarë. Po si mor mundet, si mor thuet këtu e lavdivshme më. Po çfarë bëhet këtu më? Kryetari i kuvendit të Shqipërisë na fton ne të shkojmë te baballarët e këtyre që na kanë vrarë njerëzit tanë. E çfarë duhet të bëjmë ne? Po është turmë, dikush e di si çfarë më tha? Ju lutem, të mbaroj pasaj flisni, keni radhën. E dikush më tha dikush, një antar i Partisë Demokratike, i bie telefoni dhe i thotë, më tha kryetari, nesër do vish 5 maj. Po ç'është 5 maj, i tha mos zotëri. 5 maj dita e dëshmorëve. Po si mor mundet të vi unë në 5 maj, tha, kur im ka vrarë, tha, gjyshin, si mund të vi atje? Juve të dy kad politik, ju ka bashkuar 5 maj, zotri. Kam diçka shumë të rëndësishme. Largoni sepse po e përmbani të përçarë këtë vënd. Ore, jam kryetari ballit kombëtar. A e kuptoni, shkojnë kafene? Ore, thonë, qa kryetari është kjo? Kryetari pulave? Kryetari i bashkëpunëtorve, ore, kështu do ta orientojmë këtë shoqërinë. A e kuptoni çfarë bëni më? Ku e çoni këtë shoqëri? Prandaj unë mendoj sinqerisht mendoj, ju lutem, e di që është temë pak e nxehtë prek secilin prej jush, por ne në fund fundit jemi vrarë, ne jemi pushkatuar, ne jemi burgosur, ne jemi internuar, ne jemi përbuzur pa drejtësisht, por po ju kërkoj një nderë. Në qoftë se keni besë shqiptari, me gjithse dhe besën ju nuk e latë. A ka mundësi të bëjmë të majmë një nisëm për historinë? Ku do shkojmë ne shqiptarët? A do t'i japim dorën njëri tjetrit ne shqiptarët? O e si shqiptarë? A i keni parë kryeministrin e vendit ku shkon në treva shqiptare? Ja merë dorën kryeministrit të Kosovës, banë thot, dhe a i të bëjmë patriotizm, sepse do t'a bëjmë bashkimin. Po ku shu vra për këtë bashkim? Ku shu vra për këtë Kosovë? Ku shu vra për trevat shqiptare? Pa Kosovë e Çamëri nuk ka Shqipëri, ka thënë balli kombëtar. Po mirë mos zotëri, po ju do t'i fitoni të gjitha të drejtat me padrejtësit tuaja? Po ç'është kjo më? Po do t'ha me një pulë, do t'ha. Po ty do t'japim një kockë. Ty do t'japim një kockë, besoj. Pra, edhe kur fletë seriosisht, juve s'na lini, pra, ju prap t'alleni. A e kuptoni para ca ditësh, i kam kthyer një përgjigje një kolegu ton deputet këtu, zotit Brau. A e kuptoni në statuset, në ucapin e komisionit të ligjeve, një deputet i drejtohet një zyrtari të lartë të autoritetit i formimit dosjeve, kjo është plerë. A kuptoni me çfarë parlamenti kemi të bëjmë ne? Me çfarë mundësie kemi të bëjmë ne? Po ju lutem, largohuni, zhvishu një pak, bëu një njerëz normal. Qështë kjo më, akoma armitë të ngelimin e, akoma bashkëpunëtorë, akoma të rrëtarë. Po qështë kjo mëndësia, vla? Pra ndaj, dojtë të lutesha shumë, në qoftë se dhe shfrytëzoj rastin, e prej të parë që ndodhet kryeministri këtu, do të aftoja me dorë në zëmër, të nisim projekt ligje në cilë janë në dobit të shoqërisë shqiptare. Sinqerisht janë dobit të shoqërisë shqiptare. Ju po thoni do bëjmë këtë, do bëjmë këtë. Po mirë mos zotëri, a e kuptoni 30 vjet kush i ka vjedhur votat? PSPD, ju i keni vjedhur votat. Kujt ja keni vjedhur votat? Balli kombëtar. Kujt ja keni dhënë Partisë Republikane, ata që janë atje? Ne na i keni vjedhur votat. Kujt ja keni vjedhur? Kush e futi fenomenin e vjedhjes? Ju. Ju keni kapur gjithë sistemin. A di çfarë do thotë gjithë sistemin? Për ju votojnë vetëm interesaxhin. Pra ju keni kapur komisionin qendror të zgjedhjeve, në përmjet atyre mbeni vendime, ju keni kapur gjithë administratën, ju keni kapur gjitha me lek. Po ju jap një propozim, të ndryshoni sistemin,
asnjë forcë politike mos marrë asnjë qindark nga buxheti i shtetit. Me lekt e kontribuzve tuaj të bëni fushat zotrin, edhe hajde byrëm të përplasemi në zgjedhje kush fiton dhe kush merr vota. Po ju si keni kapur gjithë sistemin, keni kapur gjithë votuesit, atëherë ku do shkojnë të tjerët? Kështu që unë ju ftoj që këto ligje ose këto mendime në të cilin dhash sot, uroj që të na dëgjojë do kush dhe t'i marrim për nisma ligjore, personalisht jam i gatshëm me grupin parlamentar të partive të djatha. Faleminderit. Faleminderit zoti Alimadhi.